Një nga tre postet më të rëndësishme shtetërore në Maqedoninë e Veriut, presidenti, kryeministri apo kryetari i kuvendit duhet t'i zakoj shqiptarëve dhe kjo duhet të jetë pjesë e kushtetutës. Kështu është shprehur Arben Taravari, i cili është kandidati i opozitës shqiptare për president të Maqedonisë së Veriut, duke thënë se kjo mund të bëhet me ndryshimin e preambulës së kushtetutës përmes një procedure parlamentare. Në një konferencë për media, Taravari shpjegoi se ndryshimi i kushtetutës duhet të bëhet për përfshirjen e pagesës bullgare në kushtetutën aktuale, që është e kusht për integrimin e shtetit në Bashkimin Evropian. Përveç kësaj, kandidati opozitar shqiptar tha se ndryshimi duhet të përfshijë edhe heqjen e 13-20% për gjuhën shqipe, apo ripërcaktimin e saj si gjuhë shqipe, si dhe zgjedhjen e presidentit të ardhshëm nga ana e kuvendit dhe jo përmes zgjedhjeve të drejtpërdrejta. Tani e kemi mundësinë që së bashku të forcojmë demokracinë konsensuale në mënyrë kushtetuese. Tani mund të sigurojmë njërin nga tre postet kryesorë shtetërore që me autorizim të takojë shqiptarëve, si kombi i dytë, shumicën e Maqedoninë e Veriut, shtojnë të tjera Taravari.